E që tash jena gati. Robi plaket kur do flet. Robi plaket kur do flet. Robi plaket kur do flet. Bravo, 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 Bindi, bravo Rema, bravo Klan Kosova, Robi plaket kur don vet edhe këtë të premte Santi Manti Santi. A? Babuka u merr vesh. Shkup, jane, shkup. A e dini që të kongë? Kur s'kom ju ro me knu, hiq mos t'janin. Sonte i kena do musafir qaq të mirë, kena mu knaq krejt. Vera po vjen, sunojnë, s'pelojnë, me orë si ka. Ajo, po mëre vera, sezoni verës. Edhe, s'na kanë metë edhe neve shumë, po, kthehemi prapë në shtator. E na, sponsorat, pa humbur kohë, sponsorat tonë, Tuborgu loçka jem, qysh kanë menu për vllavin tem. E kanë qitë Tuborgun jo me aerokrem, po me zero alkohol. Mentor edhe ti, se si e konë javën e kalume. Gëzuar me Tuborg, edhe për juve ka menu baba, po sonte doni me konë të kthjellt, se kena mi përcjell një dy vllazni. Dej te kerri ata shkojnë vetëm në shtëpi. Se mentori rrin këtu. Ama mentori ardhë me ta sot. Pse ta merr menja që përmena kongën Shkup? Jane, Shkup, jane, ha? Jo! Bravo, e qëllove. Jepja, jepja Ilpise, besim. A i ke vesh ato pantollat e gjona? Mos harro me ma përvjel, se po mi kapët për ato pedalen. E, qëllin a bo që të podcast, e sa të përshas zotin. Nese, Tuborg, falimderit që je me neve, super pije, kur dilni, sidomos verës, diaspor, flladitnu, freskonu me Tuborg, pije kvalitative. Nuk dhem kryet, që u shkuaj lapionin në barnatoren. Bashtelc, pej Kosovës, se Tirana tu ndërtu shumë, shumë punë. Edhe i kanë marrë edhe do punëtorë pej Kosovës, një kompani. Po tash ata bashkë janë bo me ata të Shqipnisë. Edhe nxet, edhe tu punu aty, me gips e me koja nonën. Tha, kryet po më dhem bre. Ai tha, çfarë ke? Koka të dhem? Tha, po bre. Tha, po shko në farmaci. Qysh farmaci? Po barnatore si i thuni ju? Tha, në farmaci thuj më dhem koka. A ka mundësi një tablet për dhimbje koke? Ty ben të mojnë men këto bre shumë gatë koka. Shkon dhe qysh, këta në rrugën të e përsërit. A keni tableta për dhimbje koke, a keni kur t'hin mena? Mirë dita, a keni tableta për dhimbje koke? Gëzohet që tha, se mu do kryet! Se në fund, pa e thonë që të ka menu që se besojnë. Bravo me Patris. Patrisi, pelenat. Qa kona i be? Ej, këj i... Edhe një. I besës. Që i vjen more. Me lyp diçka, atë këj e në stop të fshi diçka. Ej, a keni edhe një? O, veç merja brekt mentorit, pa shash shmizin, unë s'ke studin e fshina. E keni, e keni gjithë Shkupjan Ali pengosni, veç sot ka përforcim. Edhe Patrici po menon që i kena musafit për Shkupit, a? Mirë është. E, po Tuborgu në kombinim me Mogi, do me thonë, Vital Mix, Student Mix, Protein Mix, krejt këto me bo mi hongër. Faleminderit që jeni me neve, super kvalitet. E reklamimin në aeroport, Santion? Reklamoni bizneset e tuaj në aeroportin e Prishtinës në numrin 049 165 444. Bravo! A unë i kom... A kina e sen me Gjakovë? Po, kom diçka. A peta? Qitu ka qillu, që më nëse s'besoni, a e keni bo zoom? Më falë. O, të nishi. Me nishin, dishin, jo, po treshi, cili ram bojeti? A po shkrun, a din me, a peshe? Qysh është emni? Beqir. Beqir. Ka qëllu vetë Vici me emën Beqir, po unë e pendrej. Gazetari, pe pyt një 97 vjeçar. Ismet, cili është sekreti juaj? Ismeti. Valloj një herë ja pata morë në gojë njonit për një orë të shtrejt. Gazetari, na fal, por e kisha fjalën për jetëgjatësinë. A, pemë perime so ma shumë edhe me pushu me flejt. Po dhe dhe gazetari, 97 vjeçarin, cili është sekreti? Ai i groti ka harru dhe që i ka 97 vjetë, atë në cili se, e vëlla e pata morë në gojë njonit për një orë të shtrejt. A unë të e këshyrë, të e këshyrë orën, unë. Të e hek orën, atë. Eke, eke. E, shkoj me dytin. I shtri njoni në plazh edhe po e vet njoni aty tu kalu, tha, pse more tha e ke mlu pjesën intime me gazet? Pja kthen ky tha, e vetmja është gazeta që senet e vogla i bën të mdhaja. E ke po që kam bo të madhe. Robertin pushime... Pa lidhe, ke. Me atë bijën, nesër më në pushime me Norën e me qikë, Ama pi që e ku morë aeroplanin privat, po të kallzoj pështim. Ah, Gjakovari. Gru, veshe jaknën, pse shpirta po dalim a? Tha jo, tha ti kërkun, po unë po dal, e po du me nalë nxemjen. Pse me po harxhime? Gjatë seksit, pse mos më ke kallzu që je e martume? Që e më zbaza. Si tash gjete me me? A bili nonës deri sa shku aty u desh e këta në këne, u i ka i për mi. Pse mos kishe kallzu ti që je e martume? Që e më zbaza. E, shkoj me një marketing edhe kthehem pastaj me musafirët e sontëm. Pa humbër kohë bendi jeni gati. I mirëpresim në skenë robi plon këtë kur dhe vetë. Beqir dhe Afrim! Vllezrit Aliu! Mirë se erdhët kjo Santiona. Përshëndetje. Kamarire, shko me rju me pi diçka. A mujtë të djem? Ka da dal. Ka da dal. Qysh pju doket studio? Për mera. Vallahi e paske për tri, A? si vetë. Ti e kon në sezonin e parë. Po. Do me thonë, na e ke, na e ke dhonë kështu një, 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 një nafok, një, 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 një të shtyme, një, një, po, fillim. Sa u konë emisionin e para? Jo emisioni i parë, po i treti, a i katërt, i sezona A, një parë, fillim. do me thonë, po. Sa njeri më ka shkrujt, do me thonë, gjenerata të reja që nuk i ka njoft, kush shumë more ky, tha 23, 4 herë, tha natë e lëshojna, tha me grue, me Sot e kom përmend edhe më tha Zeka, Zeka, ai aktori shumë. Po, se i tregove po. Po, se i tregova, tha në kam tha, nashta është emisioni ma i miri që kom pa në herë me... Te, te na, po, te e vogli e kona atëhere para 5 vjete. Faleminderit që keni pranu me ardhë, edhe që keni gjetë kohë me ardhë. Faleminderit e juve për ftesën, edhe është kënaqësi me qenë të ti në program. Faleminderit. Se na jemi edhe dostallar, nuk kemi veç... Jo, qashtu është. A di, kështu, a di një farë Roberti, a di që Ja, ja, qashtu është, moti, moti, moti. Një jemi për moti, kështu që... Shumë faleminderit edhe shumë mirë që u bo edhe afrimi. Po. Se çdo herë kur na thirrshe ti, ishte pak adi. Ja në Zvicër, ja dikun, ja qështu po, që. Po, po, e që u bo tash. Edhe, që, edhe kësaj radhe kur e thirra, tha jo, vlla, tha s'jam, tha jam me një darsëm, tha me mentorin. Tha po vjen, tha Beqa vetë. Po. Afrim qysh je? Mirë, Robert. Mirë. U ktheve? U ktheva, më në fund. Sa vjet ka ra Afrim me nejt në Zvicër? 35 vjet, Robert. 35 vjet. 35, valla. Prej të nëdhetës, e din, kemi shku me Beqën edhe mo meta atje. U martova. Do me thonë ti e meta atje, kur keni shku me bo muzikë, keni shku që ashtu që keni shku po, atëre. Po, po. Edhe tash që 11 muj, jam kthy në Shkup. Auslander tash në Shkup. Po shkojsha unë atje Auslander, tash ky ka ardhë te na. Tash kjo është Auslander. Ke ardhë shumë shpesh, se edhe, edhe po. neja, edhe mramje, darsma, dhe këtë edhe të ka ra me udhtu në stop, po që tash qysh pe nin vetën, a është ma ndryshe kur, kur të kthehesh diqysh, kur të bahesh. Shumë ma mirë, Robert, që na shumica e njerëzve bëjnë pyetje qysh ke mujt me lëshu Zvicrën, deri atë shtet, deri atë bukuri, deri ajo e mirë atje, e mu kthy këtu, po krejt e mira e ka një të keqe. Qashtu? E thojnë një e mirë pa një të keqe s'ka, kështu që, dhe me thonë, e vendosëm me bashkëshortën e me vajzën e vogël, edhe pse që e keqja që po tham që e kom lon atje edhe dy fëmijë tjerë, vajzën e madhe me dy fëmijë edhe djalin e kam. Edhe djalin. Po, kështu që... Puna e studimet po, edhe punët i kanë atje edhe po. Po, vajza është me burrë, me fëmijë, qashtu. Shnosh e mirë janë, Zvicra e mirë, fluturime sa dush. Sa dush. Unë e maj men, s'ka pas fluturime hiq, as kena pas as aeroport, nëse ju pi Shkupit keni pas, po qëtu ka 5-6 fluturime pi Cyrihit, po. kur s'u konë qështu. Asnjëherë. A dhe gjëna mi thonë gurbet Zvicrës. Beshir edhe Afrim, apo na tregoni qysh ka fillu karriera ju në muzikë? Një me a. A cili doni? A për si si pyetje? Qa ka u po pritoj në Mas, e, që që. Afrimi që Robert, po herë pa në kohë që s'pe lo me folë. Kështu që jepni pak... Po, po të vrej, po të vrej pak. Më thonë Afrimi pak me të folë. Do sa tërë Big Mama u konë me ty pa të flejta, e Po, morë me se se unë gjumi beqa ata, dhe kështu. dhe kemë. Karrierën, Afrim, nisja të i bacë. Karriera ka fillu shumë herët, kështu që e, ka qenë viti e, dikun 83, kur kam fillu me fylli une, e beqa me një, me një farë bokallit ujt, si tarabuk, Sa tarabuk, që as unë e ku që kemi. po. Merë ti këto karrierë kështu që drejt në televizor, apo këto jo, bon, qysh veti Fillimet, shkon nis, po. fillimet, E, qashtu. qashtu. E pastaj pi vitit 84 edhe me klarinet fillova, në Beqa kaloj në daire, edhe kështu viti 84 ka qenë fillimi, dhe më thonë, i karrierës, edhe direkt prej aty kemi fillu me shku edhe në shoqëni kulturë artistike i Palikuqi, kemi fillu me bo muzikë na për darsma, na për restorane. Mo, po. Na për mahalla. 86 në qa keni bo se pat lind mentori. E, qashtu. Ajo 88 shumë mentori. Patrisi 86. Ka gja motivi, qa me këshirë. Ka gja motivi. Veç, a kanë knu dhe të familjes dikush? Baba, dikush, a osht, a kështu Në diçka shpi si- kanë knu në shpi. baba e nona. Po. Ka i herë që shtu bojshin, knojshin për qef. Po, Se prej dikujna nuk e jem keni. konë këngëtar që e me thonë. Daj pak, se shto, ne pak. Edhe ka nona edhe po dhe ka baba kanë knu, se Qashtu, pi dikujna gjithqysh e keni. Pa tjetër ajo, do më Një thonë, mundet me dalin familje rasisht. Apo këndon Na i promovin, talent. na i Ama promovin. dy vllazën edhe po. Edhe bubnjar, edhe dahireve, edhe knon. Afrimi mo klarinetin. Ky i bjen klarinetit dhe saksofonit, thu se ky i ka maru. Do më thonë, adeni i ka maru, ju, s'di qa bona, diçka hajde e po provoj. Pi biq tash. S'pota qa me bo, hajt pak Po. edhe. Djem, cilin e... Djem. Po djeme, po, Po, djeme. okej. Cilin e konsideroni hitin ju i ma të madh? A, kjo pyetje shumë e rëndë. Pse? Ko gja kanë albume, ko gja Janë kanë kohë. Interesant, sa du me e veçu në një, kur ta një Dale. tjetrën Ka pak sa e të adi. drapa, po. O, tash për momentin, ë, se në çdo herë ka pas ka një, ka një hit kështu, Me çdo periudha, album, po me periudha, adi. Po, hajde Afrim me klarinet është, më thonë, e, si me thonë, vula e, e vëllezërve Aliu, apo kupton, do me thonë. Tash ka shumë këngë edhe përpara që kina bo të mira janë edhe të pavdekshme janë, po kjo u bo edhe shumë viral tash kohëve të fundit. ë. Unë mendoj që ashtu e Afrim ti fol për veti, veshi jot. E kam pas kongën, do me thonë, çka ki beqo vllavi jem. Ky i kënon këtina, ky i thotë, hajt Afrim me klarinet, e ka ky një pjesë. Do të thonë është edhe orkestrat këtu në Kosovë dhe këtë grupe që kemi konë si fëmija din janë nxerrshim repertuarin. Mos mendo ti që kina nxjerrë naj sen tjetër ti Santion se e ki menin e prisht. I u shtreshim kongët edhe po, hajt Afrim me klarinet, po tash kur u kthejshe ti në grupe kishe naj farë Behari, a naj farë Kastrioti, a hajt Afrim i thejshe atina, a din se i pat met që ashtu. Që ashtu u njoftë ajo kongë që U njoftë, po. Keni edhe sene tjera ato, një gjare, çfarë viti është e në albumi? 92-ën. 92-ën. Që ajo më pëlqen shumë. Një gjare, një gjare, po, është 500 kongë i kanë dhe. Rrugës me gurë është 99-ën. 99-ën, rrugës me gurë, e këtë në Unë i di këto konkret. A i dina? Po normal që Çfarë viti je ti? A je me klim? Ma ti jam më dhona. A keni një rast interesant që ju ka Qyshe ndodhur në në ajo shoqnia dhe që kjo, a? Që, për shembull mentori menon që që ajo është, Po, a, mentor? Qyshe do shoqnia, po, po, plakët ka dhe shpia. Po. Ja, ma këta po kanë. a, a, a thash drejtën e pak, Po, a pse që s'munësh e, po? Po, do më thonë, po, Mani ajo, everybody dance, na, ajo s'është kjo këtë ne. edhe e kena të let it be. Let it be! Ajo ma herët është, ajo, ajo, A, po, 60 60, po. Se adi, se ajo para, adi, se unë kur kam lenë në nejme se konë shpi hiq. A i kështu që ajo let it be është atëherë. e, A o që është Robert, se ditë kërë kacë. Beqo, ku, ku s'muj me kështu seriozisht se... Po i beta, a ka një rast interesant, po du me shti me folë, vlo. Roste! Po, në A i mu me na të rostin! Që ka ndodhë me në jahen nga në i. Full me roste në këta, veç fillimin e kanë qëtu dhe për shkak Afrimit, e Pak din? njerë, po rim pak ma rim serios, pak tana, ma qështu. ma sa nena, njerë në... Tutëm këta dy, se di sa e din. Edhe Roberti edhe Besha kanë një farë tute, Kur nuk e jam di vetën pse. e zgjidhna, adi ama Unë kur jam Afrimi këta i bon shumë lidhna, tur, adi. shumë but, shumë të mirë. E kur janë vetë pak ma ndryshe. Veç e di që njëherë, prej shumë herëve, njëherë kemi qëllu, mane edhe Afrimi si aprishke këti, e krytë mramjen me Sinonin, e kishim 5 e 45, su kona e fluturimi Cyri Prishtinë. Po jo që e hupëm aeroplanin, e hupëm me virginitet e me krejt. Do me thonë, krejt ato karakteret që i ko, i pat bo. Hajde, kalzona në i son? S'po di Ka kam, dhe ja bezë, vishë në sjetën e djathë njerë. po di qa me kallzu vallajnë, ja. Hajde njerë, po, Hajde, a di qa po shkojmë? Po shkojmë edhe një pyetje ka më ne, t'ja nismi njerë të knoj me tana, A, ne. Që shtoni? Që thojnë, me, ana? që unë një pyetje pe bëj. Me cilën grup, me cilën ekip, me cilën, me cilën jarona, koleg, edhe cila kohë është ajo kur e keni pas kulminacionin, ashtu kulmin në karrierë të juj, që juve jo merr menja, ashtu se ju ta në keni vazhdu me punu. po, ë, ma e mira për këtë karrierës, edhe muzikalisht, edhe shpirtnisht, edhe qysh dush me ra, po kupton, është koha të në Zvicër kur na kon ekipi a, Vëllezërit Aliu Salim Arifi. Me Salimin me bashkë. Salim Arifin ka qenë në kulmi i, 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 i çdo senit, çka i përket muzikës. Më thonë jemi konë shumë ë, një kombinim i mirë. apo Kombinim i kupton? mirë. Kombinim i mirë. Ai me juve, do me thonë, Bravo. Do më thonë, ai kishte do kongë që i, i knojke që hala i ka hita, ele, Salim Arifin ndoshta, ku i di, besoj që E gjithë e njohin kolegët e njohin, po edhe këto. muzikantët e njohin nga Salim Maqedonia Arifin krejt. Zo, zo Bilbili, Kumanovar, Ironicës, i përplas vogël, në po paj. kur t'ja fut kënaq në grup. Edhe i kishme kombinime qaq të mira, u përshtatshme me, me Salimin, që do më thonë që ata e veçoj kështu, anësh, po masaj mujna me folë diçka tjetër. Po si ju repertorin e ju e keni pas, edhe qysh kur kur si ka Po kënu tam, çdo jemi- sene. E jemi mani ai kur lidh. u dolmi po. Po. Qa ka ndaj kongë diçka e asaj kohës. Une me Afrimin e kena bon plan me e knu një kongë që e kemi knu shumë me Salimin, do më thonë është kongë e Salim Arifit, edhe është kongë shumë me vlerë, shumë me kuptim, edhe mundësisht që të nepsh pak minutash, Me knu e, qatë e kongë, do kishmi me knu thonë ajo është qatë kongë edhe përshëndesmi Salimin, Salim Arifin, pa tjetër. Se, do më thonë, ë, është edhe një prej këngëtarëve që jemi, ne jemi mush me repertuar, kemi mësu shumë këngë edhe piatina, ai ka pas një si, tjetër po. stil të këndimit, po popullore, krejt, normal, po, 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 ma po, të po. vjetrat, e domethënë i kena mësu krejt, domethënë. A është Se edhe ma i hiqem ma vjetër pak dhe se- gjenerat po, është ma i vjetër si ju Po, pak. po, po, 10 vjet nuk jam pak. 10 vjet kena punu natë për natë. Edhe do më thonë... Pja knojmë ne bendin e Robi Plakët kur do vetë, po edhe Afrimi na vyn pak me saksofon, me na nimu, po që na dhe në piano, cila kongë është kjo beq? O që ke bilbil që të kanë që të kanë zbardh flokët. Rrnofshin ngjyrat baba! Jo, Një ditë jem habit me këto të kundrave i lysha, nalt me këto të flokëve kundrat. Po, edhe që, që, nga fata. Po tetat, o, që ke bilbil, o, që kjo? Që ajo është, se ti e ke mri këtë kongë kështë që Qysh se kom mri, ma leshin pak si nalt, po hëpshë. E mrisha. Ej, po shkojmë pra me bendin Afrimi saks vokal, Beqa vokal, Santion Rreshë Ploka se kjo nuk është kongë e shpejt. Edhe pastaj kthehemi me intervistë. O çke bilbil more qetu Kanë zbardh syte More çke bilbil O qetu kanë zbardh syte O natë e ditë vllabre Tu i kjaj trite More natë e ditë O vllabre tu i kjaj trite. O çke Robert more qetu Kanë zbardh flokte More çke Roberto O qetu kanë zbardh flokte O natë e ditë vllabre Tu i kjaj shojote More natë e ditë O vllabre tu i kjaj shojote. O çke bilbil more qetu Kanë zbardh te jetlat More çke bilbilo O qetu kanë zbardh pejetlat O natë e ditë vllabre Tu i kjaj te jetat More natë e ditë O vllabre tu i kjaj te jetat. E bonëm pak ma ndryshe, po strofën e tretë e, e kthym pak në popullore, se s'bën edhe mi deformu shumë Po, po, kongët ja, e vjetra të mira emre besh, pasha zotin, ha? Shumë, shumë, shumë kongë të mira. Janë dyqysh I kongë kemi knu, ka 10 herë natë e kena knu qëtë kongë. qëtë kongë, po. A di, bile, Tash ka ndru pak muhabeti, a di kanë, a ke po tash këtë po lypin, Pra me tranu krejt kështu, atë më fort muzikë. Po thuhet në atë kohë dhe në atë kohë dhe në Zvicër, kudo që keni shku i kanë lypë qështu kongë që që janë po, ka pas me periuda, kemi fillu me kongë t'lehta, me Afrim, për shembull, një orë, dy orë, këtë kështu kena knu pak ma... Mi që pa me kush që... Po, po ta kallzoj që një rast masi u tek kjo bukuroshja këtu, që po të në veti, ku ki shpijen? Në Gjakovë. Se pi, bicikletë dhe në 70 pyetje duhen aty. Po. Sa veti ki? Okej. Uh, ishte një rast që masi i knum dhe kongë që të leta erë njoni tha boll mirë, tha po knoni vallaj, ma keni mush menën. Po, Shumë mirë. Po, po, me kravat. Mos po ta marr mendja po, që po. Plus edhe pas krejt asaj që kishte katin i kishte edhe një mantil. Që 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 po. Ai të kuptu. Edhe veç krahve që ja që. Po, frizur, kesh sen. Ka mundësi tha burr një një çiçek. Thash, po ka be mundësi që s'ka çiçek, ma e bojnë na jo është mas, edhe kena këtu maestro Afrimin, thash, po, po veç të di për me ta kallzu që shkon këtë, më duhet be pak a... A, a, a po do me improvizu ti ato po, që shkon, a? Po, bar ta kallzoj origjinal, e di, nëse, nëse mundet... Një tavolinë, edhe aty kështë ka pas shishe, aty garant që përqenë se ai në tavolinë të lokalit, a? Po, Që aty? Kur e kallzon, e kallzon për një mes që shkon. Po, e... Ama qaj zotnia, me mantel, që ashtu me kravot, me sene, qaj e buni që ta, a? Po, po, po. E, kur të tham nale, nale, Afrim. Kur të tham nale, nale, se edhe du me fol, edhe me kallzu kështu pik për pike. Okej. Edhe thash, po mërë, s'ka problem, a din... Do me thonë qyqek instrumental. Që po, po, instrumental, ta heq lene këndimin një qyqek, tha, pe du, thash, maestro Afrim, Edhe u ka që hop, edhe u që edhe polu, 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 Se nale se... A u sosa? Po e nale... E nale ta. Qa që ko, po vole. Pe kësej shë mirë, pe kësej. Vallaj, boll mirë, veç ta e keni shkurtu pak, ta dini. Po, nuk ke të rimë fund. Po qaq se na... Ja, ja, e shkurtu! Se kanë porosi tjera. Ama i tanë konër taurinë, a i shiki taurinë. Po, jo, po, unë i thash Afrimin ja 3-4 herë, o, nale se e thej kryta, ja, po kupton, ti, a i thash, na, unë i thash shkurtoj, a, po kupton, kis kish faj. I thash Afrim, nale se a i ste, po, këty, këto, këta janë nisën hala ma gjallë. Gjallë, ki pesës një, Veç kur tha veç kitë mirë, aty veç me kishë shkurtu. Po, fshi pak e mirë, veç që keni shkurtu pak. Veç që pak e kishë shkurtu, a mërë vesh? A, që ka, mërë vesh. A, ma, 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 ma. Më falë pse e bona pak këto house. A i të morë vesh, apo nga kënena? E, qaj, qysh e kishë ndryt gajdën, për shembull, qaj. Qaj më do, që i kanë do çarapë të bardha edhe pak, do pantolla pak si matë kështu. Edhe gajdën që e o heqin. E, ato janë, ato janë procedura, po ti kallzo, Afrim Aliu, ku e ki, a e ki një, një diçka shka, po na i bojnë edhe neve pyetje edhe tyje, për frymën, për... Po jo me për frymën, po ajo është montazh ashiqare, se na që i montojmë do sene këtu në emision, Po jo për çfarë montazh? Ha? Jo, be, jo. Bile, të kujtohet mentor? Na i ka Hajt Afrim, me klarinet, po, do me thonë, është një farë sistemi këta frymor që e bojnë anë këne, po qatë gjatë shanca nuk ka. Unë po ta garantoj, naj farë aparature e ka, naj farë procesori, naj farë sani. Ha? Që edhe mentori i Shkupit edhe po t'ishën? Move mentor ti bare di. Po, hajde bre, hajde me të këshirë. Po na i bojnë këtë pyetje shpesh. Dallavere që e bojnë. Mos ka diçka na i. Po po jo, unë kam me pa e kontrollu se lasën studio. A don don me ta? E mo ngata? Me saksofon. A don me ta vërtetu? Hajde me, hajde të këshirë. Që vetë keni me pa tash. A u sosa? 2 orë e 20 minuta. Na do të më ngrëm bukë. Kem të në Gjakovë, nona Santi, diçka e si mirë. Na ka ra maca në shahte. Ma një kjo në të tumë një kapore me morë. Qa ti të hipi ka i espresso? Ama në kufi, se kishim numrin e atij Asimit. 45 minuta që aty, kështu që një 4 orë të mira. Bravo, Afrim, që kjo është sistemi me diafragmë që ka bërë. Jo se kjo dhe kjo qërë mërë haloma, për kjo që haloma është i ro. A së të jonë? Për moj ki gatë? Shumë gatë. Jo. Po, të të qyrë. Nuk u falke. Të ka zënë drejtën, real është. A po, beq, a? Po, që, po, live, unë, që me të thonë. Ti beq, çka mon? Unë mikrofonin e kam, që të Ku, ku. Të kur të thesha, së më besoj. Pasha, zotin, po, edhe në mu më vike siklet, isha edhe në mës... Edhe unë, di qysh, më nalë kjo frymë, Ama, di qysh se... Kjo tha, nuk ka e mundshme, tha, e keni vnu diçka, tha, që mos U munova me gjithë në i farë aparaturë, në i farë seni, po jo, këto e bën Afrimi, munon edhe do me imitu që shto në këni, po që shto gatë nuk e, nuk e majnë. Edhe ata me këndëm, saksofonin. Jo, lo, live! Bravo. A shkojmë edhe me një dy kongë, zgjedh një për ketë hitave, kisha pas qef diçka Shkupjonën, pa tjetër, çka mundi me lidhë diçka me Shkupjonën? A, Ha, po qohëm, e çka tregojmë do që... skenë, po, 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 ma mirë që është. A me të lonë me pushu, Afrim, a ki nevojë? Jo, s'ka nevojë jesh. E qysh e bën që të sistem kjo bëhet me... Kjo është Njëjtën njëjtën kohë- kohë e qëtë frymën prej, prej goje, dhe më prej faqeve. Faqe, në të njëjtën kohë merr frymë. Në njëjtën kohë me hun mbush në frymë, kështu që... Unë njerë ke e provova, ke të ndalë zemra këtë mua. Këtë pi gojë mu zemra këtë ndalë. Pi vendit. Apo dhe se O dalë me 4 orë, po mërë vetë. Ama Beqa pa të provu në deti, me bo qëto nuj. Edhe mo pja të eshët kur s'ka provu. Po dhe S'ki shans, S'ke të dalë, hesh? Allah, Allah, Allah. mos vet. Shkojmë me dy kongë nga Avirinia. Qysh ka me që kjo? Kjo është shkurtese ansamblit vokale instrumental, dhe më thonë Avi Rinia. Edhe Rinia e pse keni pas që ashtu, në fillim. Çdo herë kështu e kemi pas. Që atëre. Po dhe po, Avi A Rinia. shumë e njerëz është shumë interesant kjo punë që shumë e njerëz mendojnë edhe e thojnë Avni Rinia. që- Po, Avi, atë ato se se dim, po. Ansambli, Edhe, po. edhe emnat mu e Beqës, shumë e njeri nuk na e din. Vëllezërit Aliu, vëllezërit Aliu, po. Vëllezërit Aliu, Avni Rinia, tana u patek njoni dhe ke këtina Avni e mu Ali. As njoni të emnin më janë Avni, qëlluar. apo dhe Avi Rinia, Avni Rinia, Ali, ju ka përzi Avni këtë, Ali, po. vëllezërit Aliu, Avni Ali edhe kështu që... Më pe lidhi një qëto, e kom kallzu, po s'ka lidhje. Në- S'ka lidhje. Në emision tonin, na s'prish punë, që kjo puna cili o Afrimin, cili o Beqa, se vëllezët Aliu, vëllezët Aliu, a din edhe kështu do Avni Rinia, Avni, të lejmë. Qa ashtu u përzimani? Ishme me një darsë, po ke banëm një pauzë aty. Na falni një pauzë, darka shtrohet. Edhe mi shku mi, mi pastru durët me këta bashkë, adi. Edhe unë i pastroj i parë edhe po dalë. Sa dola unë i parë njoni, haj, ku je veç, jaroni je. A, më falë, ku je Afrim ta hëngsha zemrën ai muaj. Loçka e më shpirti janë din kap kënu, anë ngre të poshtë, të na ngre o ti e kështu ti ashtu bandi, sum leke, a di kështu për një sekund, mi ka harallak zoqi i tham, beqa jam. A di veç që ka, Stala. veç e prit që adin, te kur të nalet ai. O kështu o kur, o ti mashallah, kur të shoh ti kështu bani, shoh e dingit, gang shkela me. Pi dashnis, dubre. pi dashnis se kish, pi dashnis se kish. Më shoh e kafe, qafe, puthe. Edhe u sekundë nal, tak, thash, beqa jam. O, beq, më fal, po, e tash edhe një herë. E mëre, beq, ua, u ita kragu, ting, ua, shpita, dhe, ting, puna, te poshtë, te nal, shdryo, ka dal, me thash, se, apo me, o, beq, pasha zotin, pa di që... Ti te po, po një kërë me sa Afrimi. Ua! Edhe në atë moment, veç ka dola Afrimi. Tak pi, i lajti këtë Pi, dhe po. po del, kur dul këtë. O, beq, ku je? A, jo, Atë kja me unë. Pes këtina tash. A tash besëm të tërve, valla, se unë, tash këtina si, o, beq, ku je kap, ngre hunën, veshin, o, tash Afrim. Edhe e lash tash leja, Afrim, se po get, i ka pi një tre qoja. E ke tregu bre ato në Shqipni, qysh të ka ndodhë ajo, që ke shku pa Afrimin, ajo është seni ma i fort. Po, ajo, ajo, ajo është për një... Ajo është Remekdello që i thojnë. Po, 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 ajo është diçka. Muzikantat, për shembull, qysh ja kishin ngjitë emrin këtyre grupit? A? Toli. Qa me pa Tolin? Toli! Toli! A di? Di, që e kum pas që është në një shoqë dhe ke këshirë, e di, shka me pa, ti skrajtë që qenefit. Si qka? Skrajtë që qenefit. Shka me thonë? Kishe... Dhe di demek, po... Kishe po dhe skrajtë që qenefit, po. Që gjenje që tash ti shka do me thonë, ajo hullëm të, po. e mas e lajmëromo. Ai, me këta të Shqipnis, që s'mirën vesh kurqysh leti, por tonalitete, që këta, a din, na e kena me C, E, F, G, a din, e këta e kanë me do, re, mi, fa, sol, la, si, do. A ma jep një do, ma jep një re, edhe të bjen shpesh me bo muzikë me orkestra të atynve, që ata s'kan punu kur me të Kosovës, me të Maqedonisë. Shumë problem. Shumë problem. Ai, ai që tash, tash jena mësu, po, fillimet, po. Jena mësu, në fillim, na kur kena shku, a të kujtohet në Zvicër, do më thonë herën e parë, në aeroport, mrinëm premtën. Edhe atëre Zvicër, a di shka konë aeroporti i Zvicër, si Shkupit. Qa është? Në po flas. Po. Vitin 90. Dy terminale, A, B, qaq. E, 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 ish mbyll aeroporti, në katër, tak edhe na metëm, të është deshke me nejtë premtën, shtunën, dilën, të hanën me një në Zvicër. Ku këno shka me bo tre ditë në aeroport, edhe i vogël aeroporti, njeri i gjallë. Urët mi aeroplani fundi që ka erdhë, do kinez, o, aty na, na instrumentet keti kishëm aty, shka, hajt po më, pak me bo muzikë. Në, në aeroport. Aty që aty ba muzikë, resh, ku na ofru, për herë të parën që kum pas Shqipënisë, njëri që atëherë kom, edhe. Erdh njoni shpejt pak edhe, me fol shpejt. Po, e kanë që ashtu të folin në po. Si mirë? Si? Si mirë jeni, po? Po, mirë, mirë. Po këshymë na kejt, shka habe në unë, se se kuptu ma, kupton. Këshyra qetën e kishme një pak ma me shkolla, ti thash, këshy ti mujsh me, me a rrok pak, shka po thot se marë, adin, për një Po, dhe herë në u afru edhe shqiptarë. Edhe shpejt, adin, shpejt me folë, adin. E, di qysh, adin, ta, ta, po, ju që vjen? Ha? Uno? Qysh? I shka, ai një shqiptar dhe me. I shqiptar. Edhe, ta, shpejt, edhe. Po, po, ve shqiptar, tash, ja, buke gjithë Ha? Edhe, tash, ai të morëve ti vesh, ky, baba, jo, ti, jo, ti, jo, thash, adi shka. Uh, se janë nisë vesh me bo, Sprove, kishe kuptu, më. Po dhe më ne kuptu. Shka, ti sa veti ki, adi, s'dish me, sa, adi. S'di qysh me, Edhe thash, adi shka, Robert, ti e ban një pyetje. Ti Afrim menoje, kur ta kryn Roberti pyetjen, ti, ta na une, ta na aj, ta na ke. Mos më me fol. Po, jo, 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 aj në të folën, na veç e bojnë, kishe kena morë vesh. Aj të kuptu, veç po, adi, qashtu, me kalu me qashtu se, edhe ky, a, ja, a keni be autobuza atje? Sa, na s'kishmi njohuri për Shqipni, alo, alo, po, po, a, keni, a keni be po, s'dishmi shka me vetë, a, autobuza, që shini me autobuza? Ishtë me mati, kërë i ka e para me që fnam shqiptari që fëtër me mati. E na, hej! Për në me, a? Po, a? Për në me, koka! Na, hej, hej! A, po vjen shpesh ti këtu në Zvicër, a? Edhe i qetri, tang! Po, një pyetje. Një pyetje, tang, një pyetje. A, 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 me flok, a keni berbera, a, di, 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 Shka do diçka për shqipni, po? Tre dit, katër dit me të, me, edhe aj aty. Edhe aj u me, Po, be, po. aty. Edhe mo, i hargjum pyetjet. Çka me bo tash? Ke, ja, ja hargjitëm mo, s'ka shka me, edhe ti për, nër të pik mo hinëm, ati me vetë, ati shako, që gjë, ati. Ai veç një. Kur tu ka këthi edhe. I shqiptar e kur e Maqedoni? O, këshyrëm kejt, edhe kera pas një pak si më nervos. O, njojt tha si të ju, njojt. Mut ju, mut na. E bërë me këtë, njojt. Kishe çka po na mundon këtë që tre ditë, po? Për edhe e po, që kemi edhe Shka ko këshni ju dhe me, ka di, që keni ju, a i shqiptar. Ju si, si ai filmi me Tom Hanksin që met ai zi sa vjet jeton atje në Amerikë, si se luan me ia, e Jesh mos me atje dhas. apo. O Allah, edhe na u mënojshme edhe ai, u mënoj ke ngrati, s'u nuk kuptojshme, kurse tash kemi raportet shumë të mira, kemi shumë kolegë, Po, edhe ata more, mo, qysh jo, po, veç. tash edhe ata mi vetë, edhe ata na imitojnë neve edhe, edhe një herë ma mirë, apo kupton se tash ata kanë punu, Po, po, kanë ama mos në atë kohë s'kena pas Po, kontakt. kjo nuk ishte imitim, po nuk, nuk u, për një mes, shpejt, shumë shpejt, edhe tash në të fure 300 orë e kuptoj. Tash se kam problem, ama atëherë ishte pak për herë të parë, edhe për herë të parë me pa. Një njeri Shqipnis, apo kupton. A knojnë, abe? A knojnë? A knojnë shumë po knojnë. Edhe ma një kthehemi, e kemi edhe një rubrik tjetër me Hepsin. Kthehemi pas pak. Lokët e tua kaçurrela Për mi ba hijet e ka Mori lule erë pranvere Shpirt e zemër ty të ka E të ka falë zoti bukurije Sikur hana ku ndryshon Lokët e zezë pas kanë hije Ti pëlqeva si të shkon Ka falë zoti bukurije Sikur hana ku ndryshon Lokët e zezë pas kanë hije Ti pëlqeva si të shkon. Ma së shumë ti ditë deshta Se në zemër më ke hy Vellu me shepa si bonat Sa më merr malli për ty Ka falë zoti bukurije Sikur hana kur ndryshon Lot e zeza pas kanë hije Ti pëlqeva si të shkon Ka falë zoti bukurije Sikur hana kur ndryshon Lot e zeza pas kanë hije Ti pëlqeva si të shkon. Jetën ma ban t'lumtur Shkup Jane, Shkup Jane Vasha më e bukur Me bukurin tande Jetën ma ban t'lumtur. Eh, kjo është rubrika Pulat e Robertit nga Hepsi, baba i pulave. Santiona, kone se të nga Hepsi po vazhdon me Mega Spinner, produkti ma i ri. Sonte po ju ftoj edhe juve me provu, mu më ka pëlqy shumë. Tu e kqyrë emisionin, porositni produktin Mega Spinner nga Heps. Free delivery, s'di a ka najkush. Ja, kërkush, s'ka dhe se ka nërmen me nalë, po më duket veç. E, ma vonë fund të emisionit edhe na kena me hongër Mega Spinner. Mega Spinner? Po. A ta ka Ma i mirë, shumë, tepër, apo emisionin e kalu, një pasionu. Seni ma i mirë. Heps, faleminderit që je me neve, baba i pulave. Përmi 800 punëtor, pika në krejt Kosovën, në Shqipëri, në s'di Alon, Shkupa e kanë qelë. Po, Hepsi, të përgatit edhe diçka. Një dy kile për shpi t'i marrë. Mi marrë me vetë. Po. Po më shpi e madhe në këta, s'është problem. Apo nin, Hepsi të përgatit edhe diçka. Po dej sot del ajo, A po, a? Me Mega Spinner jemi. Hajde pro me Ogjin. Ha, Haxhi Robert. Kush janë nisi pari? Robert. Hajde. Po të thirr sot një dasmor edhe po të fton me qenë pjesë e ahengut të familjes. Okej. Mirë po, po të kërkon me qenë prezent me njonin prej vllezërve Aliu. Cilin e zgjedh? Po, një dasim, një vro. Hajde. Fol tash. Alo. Po? Jam n'xhirimet e emisionit, po nëse shkurt i bjen, mujna me fu. Dorsëm. Në Shkup. Hajde për hajrë. E kam unë këtu edhe mentorin e Shkupit. Dhe Zdaliu. Po, i njoh dhe i kom kolegë dhe po më ka ra me punu me ta. Do me thonë bashkë me qenë. Veç njonin. Njone po i. Po, unë e kisha zgjedh Afrimin se edhe saks edhe klarinet edhe knon edhe nuk më shtin me kesh. Me Beqin do me thonë në pauzë, ose para darkës. Para darkës, mundet me ma shterë, me ma shterë zonin, kështu që nuk isha pas qef me, me rreziku. Po, me Afrimin. O, bo, faleminderit. S'është problem për ka pare, ti kry xhirimet, manina. Afrimit mundi m'ja çu në Shkup se u kthy tash vizitës, po. Aty e keni. Mos i kallzoni Beqit, se edhe më vjen keq për shumë. Po edhe e mon gatë vallojnë Afrimi me atë gazellën me klarinet e me saksofon. Mujna me bo atmosferë. Beqa më shtin me kesh, ma shterë zonin. Ajde natën e mirë. Po. A që ashtu, ha? Ha? A di të shka të kishtë thonë? Shka ki pesh, vlla mjerë? A di shka të kishtë thonë një shok, jenë? Pishbirik. Hajde. Kishe marose, po dhe? Po. Ku më zhalit? Te Allahi. Beqir, sot në telefon të thirr një dasmor edhe ty, e të thot, nuk po ma lëshojnë kredin për darsëm. A vini me knu pa pare se s'po di qysh m'ja bo. Çka i thu Beq, që po shpejt thirrin këta dasmor, e paska dhe një hall, ç'po dridhet. Alo? Përshëndetje. Po? Po ta po të përgoj unë Robert Berisha. Qysh pa pare? Kredi. Jo, jo, kredi haram është, nuk, nuk ban kredi, se nuk të hecë marë, thënam. Ja, po sidomos për darsëm. Sidomos bashkë kur bëhet puna për darsëm, s'ja vlen me kredi hiq, po ja bëj me diqysh diçka, naj tokë. Si ta kish, naj bicikël, naj kamion. Agregat. A di, këtë, shi me diçka naj traktor, si ta kish, agregat, qështu, naj pumpë benzini. E mbajmë naj... Rëkon. Po, a? është një traktor, ve, Afrim, mos ka. A e ko prikolicën, veç? Ja, ja, tha, shumë është, shtrejtë. Shumë shtrejtë është, dhe. Ajde, ane, ajde se ja bëjmë diqysh. E marrim edhe gjezën. Më i shkurto. Ajde, ajde thërëm edhe njerë ma vonë të në njëm, a? Ama 100% kryme ki, se vim. Po, po, kredit mësim. Po, kredit jo, kurqysh se s'ban hiç. Okej, vllaçko, kalofsh mirë, qatë. U krye. Ku e, ku e kemi këto të afri... Të af... Që aty kjo, mos ka rënë tu? Të afrime. Jo që rënë tokë. Ku mërë? Që unë e marrë. Oh, që ku pas ka shku atje? Që, që, që. Po, tje unë... Le të bre, besë Afrimit që aty. Ajde. Afrim, sot edhe ty të thirr në telefon një person dhe kërkon që me qenë i ftuar si muzikant në dasmën e tij. Ama kërkon që me shku pa Beqën. Çka i thua, Afrim? Alo. Ky ai që i ka përzi, a vetëm? Po do të bëhet Beqa. Se e tranu, se kjo e qik i jashtë të... Jo, po, po, po. Alo. Po, mirë mrama, urdhnoni. Po, po, unë jam Afrimi, njoni prej vllaznëve Aliu, po. Darsëm, po. Me çfarë date keni? 22, korrik, po, po, të lirë jemi, urdhno. Me ardh n'darsëm pa Beqën. Vallaj, nuk di çka të tham. Unë që një 11 muj jam kthy prej Zvicre në Shkup edhe për zotin tanë jetën atje në Zvicër kum shku shumë darsma pa Beqën, tash menzi prita m'u kthy këtu e me ardhë me Beqën pak. Ma mirë ashtë i dytë kur jemi. Valla, s'ma merr menja pa Beqën. Bile, bile, nashti e, e di, me bo qëtu e kam gatë Robertin e marrë edhe atë me veti, e mentorin. Për pare më sëre? Po. U kry. Pri Kolica, kisa i traktorin. U kry, faleminderit shumë, natën e mirë. Edhe provokojnë gjinja. Allah, i shka s'ko, qyre ti pa Beqën. Shumë të nuk ko. Ha? Shka thu ti, Robert? Asnjëherë. Bëllë që po thu ti të ka ra me shku me, me, me 500 Me 100 Beqa atje të li pare, të li të pos Beqën këtë. Vllazë të bëhet kush. Djem, ma bëni hallall, se ju, ju kena munu pak. Veç fort për zgat ka Afrimi për shumë zotë. Ta shë ke morë vesh, a? Vështë, po. vështë, vështë. Mos thash unë e preke pak të veshi, ti kejt u hup kejt. Kjo së, hala ish, hala, hala ish. Hala ish, ma harxhet në iPhone. Po hala ish konë të bonë. Ishte knaqësi, Zoti ju rujt, sezon të mbarë, e shëndet, e pare, e tëna të mirat, që ashtu që shiko hije, edhe super që e kthy Afrim. Faleminderit, të lumtë goja. Zvicra s'ka ku me i kërkon që aty është, e na i përshëndesim diasporën, sidomos Zvicrën dhe krejt kudo që janë shqiptarët, rodi plakët kudo në vetë. Grüezi mitenander, grüezi wohl. A, krejt si. E ata atje ka Lozona, frëngjisht, që që përshëndesh. Kujtë pyqë, se pa fa, bili gjitha ky. Pa pa pi. Mos pa përmend ish Gjenevën aty van. I përshëndesim këtë fansat e vëllezërve Aliu, Avirinia, Beqa dhe Afrimi, ju duam shumë, shifemi. Faleminderit shumë, ma bëni hallall pak se unë kam hi. Kur Po- gjë s'ka bo që aty me bo Beqa, Po, jena knoq Ka krejt. pak, për me shti pak me kesh, ndoshta e kam tepru pak, po. Jo, as pak. Kur ma pak se ke tepru. Shifemi në episodin e ardhshëm, shkojmë me Remën dhe bendin Robi Plakët këtë vetë, natën e mirë. Natën e mirë. Me lule të bukura Due me të punue Vashë një kuror Me lule të bukura Due me të punue Vashë një kuror Vashë një kuror Por më parë këngës. Thank.